الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد شمس القلوب الذي أخرج الناس من الظلمات إلى النور. Falenderojmë Allahun fuqiplot, salavatet, bekimet, përshëndetjet më të mira ja dërgojmë profetit Muhammed alayhi salatu wasalam, dielli të zemrave tona, të cilin Allahu i madhëruar e dërgoi për ta nxjerrur njerëzimin nga errësirat për në dritë. أيها الأحبة الكرام اليوم نتحدث عن الشكر. Dhe të nderuar shikues, ne sot do të flasim për falënderimi për Allahun e madhëruar. أورد العلماء للشكر تعريف كثيرة وأهمها ما ورد عن بعضهم قوله الشكر هو عكوف القلب على محبة المنعم. Kanë ardhur shumë për kufizime në lidhje me falënderimin, dhe prej më të rëndësishme është falënderimi është të qëndruarit e zemrës në dashurinë me begatuesin. Zemra jonë duhet shikoj begatuesin në çdo çast dhe në çdo begati. Wal jawarih ala ta'atihi wa jarayanu lisani bi dhikrihi wa thana alayh. Dhe gjymtyrët neve duhet I përdorim në bindje ndaj Allahut, ndaj begatuesit, ndaj dhënësit të këtyre begative. Dhe gjuha jon do të rrjedh duke e përmendur dhuruesin e këtyre begative, dhe gjuha nuk do të pushoj sërish duke falenderuar dhuruesin e këtyre begative. وقال ابن عجيب رحمه الله تعالى هو فرح القلب بحصول النعمة. Dhe thot Ibn Ajiba, Allahu e mëshiroft, falenderimi ndaj Allahut dhe për Allahun e madhëruar është gëzimi I zemrës kur vjen mirësia. Ma asar fil jawarih fi ta'atil mun'im. Dhe ti përdorësh këto gjymtyr në bindjen ndaj dhuruesit të këtyre begative. Pra falënderim ndaj krijuesit është kur ne këto gjymtyr I përdorim në shërbim dhe në falënderim të dhuruesit të këtyre begative, wal i'tirafu bi ni'matil mun'im ala wajhi al-khudu'. Dhe neve pohojm begatin që neve na ka dhuruar begatuesi, që është Allahu I madhuruar, me nënshtrim dhe dorëzim ndaj Tij. Wa qala Sayyid fi ta'rifatihi ash-shukr huwa sarfu al-'abdi في جميع ما أنعم الله عليه من السمع والبصر وغيرهما إلى ما خلق لأجله. Dhe thot Sejidi në përkufizimin e falënderimit është që njeriu të gjitha begatit të cilat Allahu I madhëruar ja ka dhuruar robit të Tij, qofshin to dëgjimi, shikimi dhe të gjitha gjymtyrët të vendosen në shërbim për atë të cilën Allahu I madhëruar I ka krijuar. وقال العلامة ابن علان الصديق رحمه الله تعالى الشكر الاعتراف بنعمة والقيام بالخدمة فمن كثر ذلك منه سمي شكورا ومن ثم قال سبحانه وقليل من عبادي الشكور. Dhe djetari madh Ibn Alan as-Siddiqi, Allahu e mëshiroft, thot falënderimi është të punojmë mirësinë të cilin na ka dhënë Allahu dhe ti vëmë në shërbim këto mirësi, të jemi gjithmonë në shërbim dhe ai njeri në shërbim ndaj krijuesit, dhe ai njeri që e shton shumë këto mirësi që na Allahu na ka dhënë, duke e falendëruar, duke e pohuar mirësinë prej dhuruesit të këtyre mirësive që është Allahu, dhe duke I vënë në shërbim këto mirësi, atëherë ai njeri do të shkruhet tek Allahu shumë falënderues. Dhe Allah I madhëruar thot në Kur'anin e Shenjtë, dhe të pakët janë robërit e mi që më falenderojnë mua. Pra njerëzit begatit dhe mirësit e Allahut të madhëruar I përdorin jo në vendin e duhur, jo në shërbimin dhe që Allah I madhëruar na I ka dhënë dhe për të cilat Allahu I ka krijuar. ولا يخفى أن نعم الله تعالى على عباده أعظم من أن تحصى وأكثر
من أن تعد قال الله تعالى وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Dhe me të vërtet begatit e Allahut ndaj robërve të tij janë të panumërta, janë të pafundme dhe begatit e Allahut askush nuk mund të rriti numëroj, sepse Allahu këtë e thot në Kur'anin e Shenjtë, dhe nëse njerëzit do të përpiqen që ti numërojnë mirësitë dhe begatitë e Allahut, kur nuk do të arrijnë ti numërojnë. O yumkin taqsim an-ni'am ila thalathati aqsam ra'isiyya. Neve mund ta ndajmë falenderimin në tre kategori: dunjawia, ka-sihha wal-afia wal-mal al-halal. Mirësi në dynja është shëndeti, është pasuria halal dhe janë mirësitë e përgjithshme që Allahu ja jep në këtë dynja çdo njeriu. Wa dinia كالعمل والعلم والتقوى والمال الحلال والمعرفة بالله تعالى. Dhe falenderimi në fe është puna e mirë, devotshmëria dhe njohja e Allahut të madhuruar. Dhe begati tjetër, kjo ishte begatia e fesë, dhe begati që është në ahiret, o ukhrawia ke thawab ala al-amal salih al-qalil bi ata il jazil. Dhe begati në botën tjetër prej Allahut të madhëruar është kur një njeri bën punë të vogla dhe shpërblehet shumë fish prej krijuesit të tij në botën tjetër. Wa ala al-mu'min an yashkura aidan man ja'alahu Allahu ta'ala sababan li ni'amihi. Lidha qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yashkuru Allah man la yashkuri nas. Dhe besimtari duhet gjithashtu që të falenderoj edhe atë person që Allahu i madhëruar e bëri sebeb që ta bënd këtë të mirë ty, sepse profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam na i qartëson shumë bukur ku na thotë ai njeri i cili nuk falenderon njerëzit, nuk ai njeri që nuk falenderon njerëzit nuk falenderon Allahun, ose nuk e ka falenderuar Allahun ai njeri që nuk falenderon njerëzit. ومن تعريف الشكر السابقة غيرهما يمكن القول بأن الشكر أقساما ثلاثة: شكر اللسان وشكر الأركان وشكر الجنان. Dhe përsëri mund ta ndajmë falenderimin në tre kategori: falenderimi me gjuhë, فشكر اللسان فهو التحدث بنعم الله تعالى امتثالا لقوله تعالى وأما بنعمة ربك فحدث. Falenderimi me gjuhë është kur Allahu i madhëruar neve do t'i bindemi urdhrit të tij në Kur'anin e Shenjtë ku thot dhe me mirësitë dhe me begatitë që Allahu ty të ka dhuruar flit. Tregojo njerëzve të tjerë mirësitë dhe begatitë që neve i kemi të gjithë në jetën tonë përditshme. Wa tatbiqan li qawlihi alayhi salatu wassalam at-tahadduth bi ni'mati llahi shukra. Gjithashtu Resulullah sallallahu alaihi wasallam thot ai njeri që flet me mirësitë dhe begatitë e Allahut, kjo në vetvete është falenderim. Wa qila man katama an-ni'ma faqad kafaraha wa man adhharaha wa nasharaha faqad shakaraha. Dhe thuhet ai që e fsheh mirësinë, ai e ka mohuar atë mirësi. Dhe ai që shfaq e publikon të mirësi, ai i ka dhënë falenderimin dhuruesit të kësaj mirësie. ولذلك كانت شخصية الرسول صلى الله عليه وسلم الشخصية المثالية في الشكر والحمد. ولهذا قال صلى الله عليه وسلم عرض علي ربي ليجعل لي بطحاء مكة ذهبا فقلت لا يا رب ولكن أشبع يوما وأجوع يوما وقال ثلاثا أو نحو ذلك. فإذا جئت تضرعت إليك وذكرتك وإذا شبعت شكرتك وحمدتك. Gjithashtu personaliteti i profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, që ishte model, ishte figura më e përsosur, figura më e kompletuar, ai ishte gjithashtu edhe në falenderimin ndaj Allahut
modeli më i bukur. Thot Resulullah sallallahu alaihi wasallam, Zoti im më ofroi mua që të mi bëjnë të malet e Mekës prej floriri. Por unë i thash, jo o Zot, po unë dua që të ngopem një ditë dhe ditën tjetër të jem i uritur 3 herë, sepse kur unë jam i uritur, unë të përgjërohem ty, dhe kur unë ngopem, unë të falenderoj ty o Zot. O kedhalika rëggaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil hamd. أنا عبدا من عباد الله قال يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك فعضلت بالملكين فلم يدريا كيف يكتبانها فصعدا إلى السماء فقال يا ربنا إن عبدك قد قال مقالة لا ندري كيف نكتبها قال الله وهو أعلم بما قال عبده ماذا قال عبدي قال إنه قد قال يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك فقال الله عز وجل لهما اكتباها كما قال عبدي حتى يلقاني فأجزيه بها. Dhe gjithashtu na transmeton profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam një hadith nga Ibn Umar radhiyallahu an, ku një njeri prej robëve të Allahut tha: O Zot, ty të takon falenderimi ashtu siç i përket madhështisë tënde dhe pushtetit tënd absolut. Dhe dy prej melekëve, dy melek, nuk dinin se si ta shkruanin sevapin e kësaj lutje dhe ngjiten në qiell dhe e pyesin Allahun e madhëruar: O Zoti ynë, një prej robëve të tu tha një lutje dhe nuk dim se si ta shkruajnë sevapin e kësaj lutje, dhe Allah i madhëruar e dinte më së miri se çfarë kishte thënë robi, dhe i pyeti me lajket: O me lajket e mia, çfarë ka thënë robi im? Dhe i thonë me lajket: O Allah, o Zoti im, ty të takon falenderimi siç i takon madhështisë tënde dhe pushtetit tënd absolut. Dhe Allah i madhëruar i thot me lajkeve: shkruajini ashtu siç e ka thënë robi im këtë falenderim, sepse derisa të më takoj mua në botën tjetër, unë do ta shpërblej robin tim ashtu siç duhet. Amma shukrul arkan fa huwa al-amal lillahi ta'ala. Qala ta'ala mushiran ila anna shukr huwa al-amal. I'malu ala Daud shukra. Ndërsa falenderimi me gjymtyr është kur neve punojmë për të fituar kënaqësinë e Allahut të madhëruar. Allah i madhëruar i drejtohet, në thot në ajetin e Kur'anit, dhe punoni o familje Dautit duke më bërë shumë falenderim mua. أوضح ذلك الرسول صلى الله عليه وسلم عمليا حين كان يقوم الليل كما روت السيدة عائشة رضي الله عنها قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم يقوم من الليل حتى تتفطر قدماه فقلت له لما تصنع هذا يا رسول الله وقد غفر لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر قال أفلا أكون عبدا شكورا. Dhe profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam na e tregon në mënyrë praktike falenderimin me gjymtyr, kur Resulullah sallallahu alaihi wasallam çohej natën duke falur shumë namaz, sa që i ënteshin këmbët. Dhe Hazreti Aisha radhiyallahu anha i drejtohet Resulullah sallallahu alaihi wasallam dhe i thot: Ja Resulullah, përse mundon veten kaq shumë, ndërkohë që Allahu i madhëruar ti ka falur gjunahet e shkuara dhe të ardhme. Dhe Resulullah sallallahu alaihi wasallam i përgjigjet Hazreti Aisha radhiyallahu anha: Moja Aisha, a nuk duhet të jem unë rob falenderues? Ama shukrul jinan, shukrul qalb, فهو أن تشهد أن كل نعمة بك أو بأحد من العباد هي من الله تعالى. Falenderimi me zemër është kur ti dëshmon se çdo mirësi që të vjen ty, qoftë edhe nëpërmjet njerëzve, është vetëm prej Allahut të madhëruar. Allahu ka dhënë lejen kësaj mirësie dhe krijesave që ta sjellin ty këtë mirësi.
وَمَا بِكُم مِّن نِعْمَةٍ فَمِنَ اللَّهِ. Allah I madhëruar thot në Kur'anin e shenjtë, çdo mirësi që ju e keni është vetëm prej Allahut të madhëruar. فَلَا تَحْجُبُكَ رُؤْيَةُ النِّعَمِ عَنْ رُؤْيَةِ الْمُنْعِمِ. Dhe mos të bëhet pengesë begatia dhe mirësia që Allahu ty ta ka dhënë të bëhet pengesë dhe ti mos të shikosh dhuruesin e kësaj mirësie dhe kësaj begatie. وقال رسول صلى الله عليه وسلم من قال حين يصبح اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك فلك الحمد ولك الشكر فقد أدى شكر يومه ومن قال مثل ذلك حين يمسي فقد أدى شكر ليلته. Dhe thot Resulullah, profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, kushdo që gdhihet në mëngjes dhe thot, o Zoti im, çdo mirësi që neve kemi gdhir dhe çdo mirësi që na ka ardhur prej krijesave të tua është vetëm prej teje, të vetëm, të pashoq, që je vetëm ti o Allah, ty të takon falënderimi. Dhe Allahu, thot pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam, kushdo që i lutet Allahut me këtë lutje e ka bërë falënderimin e ditës, dhe nëse e thot në mbrëmje e ka bërë falënderimin e mbrëmjes. O min al-athar ana Musa alayhi salatu wassalam قال يا رب خلقت آدم بيدك ونفخت فيه من روحك وأسجدت له ملائكتك وعلمته أسماء كل شيء وفعلت فكيف طاق شكرك؟ قال الله عز وجل علم أن ذلك مني فكانت معرفته بذلك شكرا. Dhe profeti Musa alayhi salam e pyeti madhështinë e Allahut, o Zot, e krijove Ademin me duart e tua, i fryve në të shpirt dhe i bëri që me lajket t'i binë sejdë nderimi dhe i mësove të gjitha emërtimet dhe i bëre këtaj dhe i bëre atë duke i numëruar profeti Musa alayhis salam gjitha mirësi dhe begati që Allahu kishte derdhur mbi profetin Adem alayhis salam, që i kishte dhuruar mirësi dhe begati të panumërta. Si mundi Ademi alayhis salam të falënderonte ty o Zot? Allahu i madhëruar i thot, e kuptoi Ademi se të gjitha këto ishin vetëm prej meje dhe kjo në vetvete është falënderim. Ky është falënderimi i vërtet. O ala hadha fa inna al-mu'min yara anna min ni'ami Allahi alayhi an wafaqahu li shukrihi wa thana alayhi kama qala Daud alayhi salam ya rab kayfa ashkuruka wa shukri ni'matun alayya min 'indik tastawjibu biha shukra qala al-an shakartani ya Daud. Dhe besimtari duhet që të shikoj mirësi dhe begatit prej Allahut që ja bëri të mundur dhe ta falenderoj. Dhe me këtë profeti Daud alayhis salam i drejtohet Allahut dhe i thot, o Zot, si mundem unë të falenderoj ty, ndërkohë që falenderimi që unë të bëj ty meriton për falenderim, që ti ma bërë të mundur unë që të falenderoj aty. Dhe Allah i madhëruar i drejtohet profetit Daud alayhis salam, tani më falenderove o Daud. Maratib e shakirin, al-awam yashkurun Allah ala ni'ami faqat. Gradat e falenderuesve janë ka falenderues që e falenderojnë Allahun vetëm për mirësitë. O Allah, falenderoj që ma ke dhënë këtë mirësi. Wal khawas يشكرون الله على النعم والنقم ويشهدون فضله وإنعامه عليهم في جميع أحوالهم. وقد أثنى رسول الله صلى الله عليه وسلم على من تصيبه نقمة فيقابلها بالحمد واللسان ورضاء بالجنان ودون أن يسمح للشيطان أن يقذف في قلبه اليأس والقنوط من رحمة الله. ففي الحديث عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا مات ولد العبد قال الله تعالى لملائكته قبضتم ولد عبدي فيقولون
أقبضتم ولد عبدي فيقولون نعم فيقول ماذا قال عبدي فيقولون حمدك واسترجع فيقول الله تعالى ابنوا لعبدي بيتا في الجنة وسموه بيت الحمد. Dhe grada e dytë e falendëruesve janë të veçantët. E falenderojnë Allahun në mirësi dhe në fatkeqësi. Dhe e presin gjithmonë me gjuhë duke falenderuar dhe me zemër të kënaqur çdo gjë që i ndodh. Dhe nuk i japin shans shejtanit që shejtani ti dërgoj këto njerëz në pesimizëm, por gjithmonë janë duke falenderuar Allahun e madhëruar, siç na transmeton dhe profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam një hadith kur Allahu i urdhëron me lajket dhe i marrin shpirtin e fëmijës së prindërve dhe i thot a e morët shpirtin e fëmijës së prindërve të filan prindërve, i thonë me lajket po o Allah. Allah i madhëruar pyet me lajket ndërkohë që e din më mirë. Çfarë than prindërit e fëmijës? Than ata të falenderuan ty dhe than që ne të Allahut jemi dhe tek Allahu është kthimi ynë. Allah i madhëruar i drejtohet me lajkeve dhe i thot ndërtoni këtyre prindërve të këtij fëmije një shtëpi në xhenet dhe quajini shtëpia e falënderimit. وقال صلى الله عليه وسلم أول ما يدعى إلى الجنة الذين يحمدون الله عز وجل في السراء والضراء. Thot profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, të parët njerëz që do të thërriten për në xhenet janë ato njerëz që e falenderojnë Allahun në mirësi dhe në begati. Wa shukrul khawas al-khawas ghayabathum fi al-mun'imi an ru'yatu ni'am wa niqam. وفي هذا المعنى قال شبلي رحمه الله تعالى الشكر رؤية المنعم لا رؤية النعمة. Dhe është një kategori tjetër falendëruesish të Allahut. Ato janë në çdo moment shikojnë vetëm begatuesin e mirësive, vetëm dhuruesin e këtyre begative dhe mirësive, dhe nuk shikojnë fare, nuk kanë kohë që të merren me mirësi dhe me begati. Kjo është grada më e lartë, sepse ato janë në gjendje falenderimi të Allahut xhalla shanuhu. وشكر من أعلى المقامات لأنه يشمل القلب واللسان والجوارح. Falënderimi është prej gradave më të larta, sepse në falënderim përfshihen zemra, gjuha dhe gjymtyrët. ولأنه يتضمن الصبر والرضا والحمد وكثيرا من العبادات البدنية والقلبية. Dhe gjithashtu përfshin falënderimi durimin, kënaqësinë dhe shumë prej adhurimeve fizike dhe të zemrës. ولهذا أمر الله تعالى به ونهى عن ضده وهو الكفر والجحود فقال واشكروا لي ولا تكفرون. Allahu i madhëruar ka urdhëruar që ne ta falenderojmë atë në çdo moment, sepse e kundërta e falënderimit është mohimi. Allahu i madhëruar thot në Kur'anin e Shenjtë, më falenderoni mua dhe mos më mohoni. Gjithashtu Resulullah sallallahu alaihi wasallam e ka këshilluar Muadh ibn Jabal pas namazit, i ka thënë usika ya Muadh la tada'anna fi dubri kulli salatin taqul Allahumma a'inni ala dhikrik wa shukrik wa husni ibadatik. Dhe profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam e ka këshilluar Muadh ibn Jabal dhe i ka thënë të porosis ty që pas çdo namazi të bësh këtë lutje: o Zoti im, më ndihmo mua të përmend ty pa pushim, të falenderoj ty pa ndërprerje dhe ta bëj adhurimin për ty në mënyrën sa më të bukur. Ulu maqam shukr wa rif'atu manzilatihi kana murtaqahu sa'ban. Dhe duke parë që falënderimi është një gradë tepër e lartë, me pozitë shumë të lartë, të arririt e kësaj grade është pak e vështirë. ولهذا وقد وصفهم الله بالقلة حين قال وقليل من عباده الشكور. Dhe të pakët janë robërit e mi që më falenderojnë.
وكما وصف معظم الناس بعدم الشكر بالرغم من نعم الله عليهم وسعة فضله وجوده. قال تعالى: وإن ربك لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. Allahi madhëruar I përshkruan shumicën e njerëzve, edhe pse derdh mirësi të pafundme dhe begati të panumërta ndaj njerëzve, I përshkruan që të pakët janë ato njerëz që mua më falenderojnë. وقد جعل رسول الله صلى الله عليه وسلم منزلة الذي يتنعم برزق الله ويشكره بمنزلة الذي يعاني العبادات ويصبر على مشقتها، فقال: الطاعم الشاكر بمنزلة الصائم الصابر. Dhe Resulullah sallallahu alaihi wasallam e ka përshkruar atë njeri që Allahu I ka dhënë shumë mirësi dhe begati dhe e falenderon, po me të njëjtën grad që kryen shumë adhurime dhe duron. Ku thot profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ai që ushqehet dhe falenderon është porsi në gradën e agjëruesit të cilin duron. Thume inna shukr huwa khairul wasilatin li baqa'i ni'ma wa istimraruha. Me të vërtet, falenderimi është nga mënyrat më të mira që ti ta mbash fort mirësinë, mos largohet prej teje dhe të jetë e vazhdueshme. O qad qila uqalu ni'ma ash-shukr. Thuhet që lidhja e falenderimit është lidhja e mirësisë është falenderimi. Nëse don që mirësitë tua mos ikin prej teje, shtoje sa më shumë falenderimin. O qala Ibn Ata'ullah rahimahullahu ta'ala fi hikmihi: men lam yashkuri ni'am faqad ta'arrada li zawaliha wa man shakaraha qad qayyadaha bi'uqaliha. Thot Ibn Ata'ullah Skandari në urtësitë e tij, kushdo që nuk falenderon për mirësitë, ati do t'i zhduken to mirësi, do t'i iken. Dhe kushdo që falenderon për mirësitë, ai ka lidhur me një lidhje tepër të fortë. Pra falenderimi ndaj Allahut të bën të mundur që të shtohen mirësitë në mënyrë të vazhdueshme. وقد وعد الله تعالى المؤمنين أن يزيدهم نعمه عليهم إذا هم قابلوها بالشكر، فقال: لئن شكرتم لازيدنكم. Allah I madhëruar I ka premtuar besimtarëve që do t'ia shtojë mirësitë dhe begatitë e tij, nëse ata do t'i presin këto mirësi me falënderim. Allah I madhëruar thot në Kur'anin e Shenjtë: nëse ju do të më falenderoni mua, unë do t'ia shtoj mirësitë e mia ndaj jush. وقال أبو حمزة البغدادي رحمه الله تعالى: إذا فتح الله عليك طريقا من طرق الخير فألزم وإياك تنظر إليه وتفتخر به، ولكن اشتغل بشكر من وفقك لذلك، فإن نظرك إليه يسقطك عن مقامك، واشتغالك بشكر يوجب لك منه المزيد، لأن الله تعالى يقول: لئن شكرتم لازيدنكم. Ebu Hamza al-Baghdadi thot: nëse Allahu të hap ty dyert e mirësisë, ki kujdes, mos I shiko vetëm të mirësi dhe të krenohesh dhe të mburresh, por shtoje falenderimin që ta bëri të mundur dhe të dha sukses në këto mirësi dhe begati, sepse kur ti shikon mirësitë dhe nuk shikon dhuruesin e këtyre mirësive, do të bi grada jote. Dhe nëse ti preokupohesh duke falenderuar Allahun, Allahu do t'i shtoj këto mirësi, sepse Allahu ka premtuar në Kur'anin e Shenjtë ku thot: nëse ju do të më falenderoni mua, unë do t'ja shtoj mirësitë e mia ndaj jush. Nes'al Allah el-Ali el-Qadir an yarzuqana ash-shukr fi kulli waqtin wa hin ونكون لله شاكرين ونشكر المنعم ولا نلقي أنظارنا إلى نعمة ونشتغل بنعمة ولكن نشتغل بالمنعم. Dhe I lutemi Allahu të madhëruar na bëj neve të mundur të jemi falendërues në çdo gjendje, në çdo moment, në çdo situatë,
Edhe shitimet tona t'i hedhim duke parë dhuruesin e këtyre mirësive dhe begative. Dhe mos të preokupohemi vetëm me mirësitë dhe të harrojmë dhuruesin e këtyre mirësive në mënyrë që të shtohen mirësitë tona në mënyrë të pandërprerë. O sallallahu ala sejidina Muhammed, shamsul qulub, salavatet më të mira ja dërgojmë profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, diellit të zemrave tona. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.